Jemi duke diskutuar natyrisht një çështje kogja të rëndësishme, për shkak se gjithë e dim që procesi i adherimit në Bashkimin Evropian është një proces të kompleks, edhe në të vërtet është të rëndësishme se pej cilit pozicion po nisë, cila është qasja që e kente, për shkak se mund të përfundosh në fund të fundit në Bashkimin Evropian, po ka rëndësi edhe si po hen në Bashkimin Evropian. Pra shumë e rëndësishme, për shkak se kemi pa që në disa raste janë përdorur dy rrugë të hyrjes në Bashkimin Evropian. Shtetet, disa prej shteteve kanë hyrë në Bashkimin Evropian sikur shtetet që janë zhvilluar dhe kanë krijuar shtetin e tyre në bazë të parimeve të demokracisë, ndarës së pushteteve, funksionimit, sundimit ligjit, të zhvillimit ekonomik, të mirëqenies së qytetarëve, po ka edhe një rrugë tjetër e cila përdoret nganjëherë prej shteteve, e që është rruga e ta quaj ashtu e të kruserit para Bashkimit Evropian, që i lutet Bashkimit Evropian për ta pranuar aty. Kjo është rrugë shumë më e gjatë dhe natyrisht nuk mund të jetë domosdoshmërisht e dobishme për shtetin që aderon. Pra ne lëvizja vendosja është aderimin në Bashkimin Evropian si një proces i parafrimit të qëndrimeve për dhe interesave me Bashkimit Evropian dhe Kosovës. Dhe për të arritur deri në këtë drejtim, duhet të definojmë së pari cilat janë interesat e Kosovës dhe pastaj që në kuadër të këtyre interesave të Kosovës në marrëdhënie kontraktuale me Bashkimin Evropian të arrijmë parafrimin edhe them ashtu bashkërendimin e aktiviteteve në mënyrë që Kosova të përfitojë nga ky proces i aderimit. Mirë po, një që duhet ta kemi parasysh të gjithë që procesi i aderimit dhe i bashkëngjitjes në fund të Bashkimit Evropian nuk mund të jetë zëvendësues për zhvillimet e brendshme, siç shpesh ka dëshirë qeveria të na e paraqes. Pra në vend se të flasim për zhvillimin e vendit tonë, për zhvillimin e demokracisë, sundimin e ligjit, krijimin e administratës të fortë publike, zhvillimin ekonomik, pra rritjen e eksporteve, zëvendësimin e importeve, rritjen e prodhimit, rritjen e mirëqenies së qytetarëve, përmirësimet në shëndetësi dhe në arsim, ne flasim për aderimin në Bashkimin Evropian. Dhe ta keni parasysh që Bashkimi Evropian nuk do të zgjidhë këto probleme, duhet të zgjidhin vetë. Për sa i përket planit, cilin po e diskutojmë këtu, lëvizja vetëvendosje, po e them tash, e ka të pamundur që ta përkrahë këtë plan, për shkak se ky plan është kryekput, njërën anë i bazuar në ato ligje ose pasqyra që e paraqet për Kosovën ky plan, dhe me cilën do të thonë betonohet një lloj pozicioni i Kosovës në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian, është një Kosovë e cila e ka të pamundur të bëhet shtet sovran. Pra me ato ligje që janë kaluar në këtë kuvend, si rjedhoi planet atisore dhe me tjerat më pastaj, Kosova e ka shumë vështirë të bëhet vend sovran, dhe në këtë mënyrë ne nuk konsiderojmë që është e ullës dhe është e drejt dhe është e menqur që ta betonojmë tash këtë pozicion në procesin e aderimit të Bashkimit Evropian. Prandaj kjo është njëra prej arsyeve pse ne nuk do ta votojmë këtë plan sot, e jo se e di se do të ketë tash deklarime të ndryshme nga deputetët që thonë se ju jeni kundër Bashkimit Evropian, por jo se jemi kundër integrimit të BE-s në Bashkimin Evropian, por mendojmë se kjo rrugë që po e zgjidh qeveria e Kosovës për adherim në Bashkimin Evropian do të shkaktojë më shumë dëm e Kosovës sa që të cilë dobi. Çështja e dytë që vrehet në këtë plan, po flasim përgjithësi për planin, është se është jashtëzakonisht i përgjithësuar. Pra përmendi edhe deputeti Osmani që një pjesë e konsiderueshme tekstit është është marrë nga studimi i fizibilitetit, dhe në këtë përgjigje që jep institucionet e Kosovës karshi këtyre çështjeve që ngritën në studimin e fizibilitetit, është një përshkrim i fjalë për fjalë shumë i asaj që thuhet në studimin e fizibilitetit. Pra nëse aty thuhet që Kosova duhet ta forcojë sundimin e ligjit, pra përgjigja thotë që Kosova do ta forcojë sundimin e ligjit, dhe pastaj nuk tregon se si. Pra mendojmë që ky përgjithësim nuk sjell kurfar dobije në këtë rrugtim, por vetëm sa po i qesim hi i syve vetës dhe vetëm në fakt sa po tallemi me veten në këtë rrugtim. Dhe në një aspekt tjetër, plani në disa fusha, po flas nuk po them në të gjitha, po në disa fusha nuk është madje as real, nuk e prezanton situatën reale për çështën që ne mbulon. Pra ka një lloj kamuflimi të asaj çfarë ndodh në të vërtetë. Për shembull aty thuhet që rritja ekonomike është ngadalësuar gjatë këtyre viteve për shkak të krizës në eurozonë e kështu me radhë, dhe pastaj thuhet që prej vitit tash pritet që rritja ekonomike të jetë 5% dhe pritet që eksportet të rriten për 8.2% në vit. Dhe askund nuk e shpjegon se si do të arrijë kjo. Pra nuk është çështje inercioni kjo rritje. Dhe kjo rritje e eksporteve nuk do të jetë çështje inercioni nëse nuk ka mekanizma të qeverisë që do të ndërmarrin masa në mënyrë që ta përmirësojnë gjendjen ekonomike, atëherë natyrisht që kjo nuk do të ndodhë. Dhe rrjedhimisht ne jemi duke e paraqitur një pasqyrë, një fotografi them ashtu të Kosovës, e cila nuk është reale as në kushtin që po flasim dhe nuk do të jetë reale as në të ardhmen, po qëse vazhdojmë të njëjtat politika. Pastaj ka aty shumë zotime them ashtu të qeverisë së Kosovës ose të faktën të ministrisë që paraqet planin për disa çështje të cilat madje as nuk janë kritere as kushte në Bashkimin Evropian.
Për shembull, është një zotim i verbër aty që do të vazhdojmë procesin e privatizimit, do ta bëjmë kët pa kërkuar kërkush. Pra, integrimi evropian kërkon zhvillim të vendit. Dhe ky zhvillim i vendit natyrisht se në bazë të rrethanave merr rrugtime të ndryshme. Pra ne kemi shtetet në Bashkimin Evropian, të cilat kanë arritë deri te një nivel i caktuar i zhvillimit ekonomik duke përdorur mekanizma të privatizimit të zëm, por kemi edhe vende tjera që kanë vepruar në kundërshtim me këtë logjik dhe që e kanë zhvilluar vendet duke u bazuar në kompani private, falni publike. Dhe si tilla prapë kanë arritë nivel të zhvillimit ekonomik për shkak se ja kanë përshtat rrethanave edhe një lloj ideje, vizioni ekonomik i cili ka qenë i mirë për vendet e caktuara. Në këtë drejtim konsiderojmë që Kosova nuk do të duhet verbresht të ndjekte parimi ideologjike të dikujt, për shkak se kështu mund ta shkatërrojmë vend. Pra do duhet që Kosova ta paraqiste planin e vet se si do të zhvillohet ekonomikisht dhe në aspektin e mirëqenies shoqërore, dhe atë jo për Bashkimin Evropian, po për interesat e veta. Pra këtu po vjet ajo pika në fillim që e ngrita, është interesi i Kosovës ai që duhet të definohet një herë qartë. Dhe pastaj vetëm kështu mund të shkojmë në Bashkimin Evropian. Po hyrja në Bashkimin Evropian duhet të jetë aderim i Kosovës sovranë në Bashkimin Evropian, e jo aderim i një Kosove që tashmë është evropianizuar, disi siç po thotë kryeministri, në mënyrë që pastaj të bëhet ajo pjesë e Bashkimit Evropian. Sa ashtu nuk do të hyjë Kosova, po do të hyjë një nomenklaturë e Kosovës, e cila madje edhe mund të ketë përfitim nga ky aderim, po asesi populli i Kosovës nuk do të ketë përfitim. Dhe çështja e fundit që dua ta ngres, e përmend edhe më herët, më thon baza në planet e Sarit, kryesisht në ato drejta që i kanë përfituar pakicat në Kosovë përmes planit atisarit dhe pastaj përmes ligjeve tjera. Natyrisht që Kosova duhet t'ua garantoj të gjitha të drejtat pakicat. Dhe për këtë nuk duhet bëhemi më katolik se papa, po duhet t'ju japim ato të drejtat të cilat i gëzojnë edhe në përvende tjera në për Evropë. Dhe ta kemi parasysh një gjë, ka vende në Bashkimin Evropian sot, të cilat i friksohen nivellit të drejtave që Kosova ua ka dhënë pakicave në vendin e vetë. Dhe nëse ne e paraqesim Kosovën si një lloj pasqyre till, e cila në asnjë mënyrë nuk do të mendoj kur që ta ndryshoj planin atisorit, edhe kur e sheh atë të dëmshëm dhe jo funksional, atëherë vërtet ne këtu nuk po e paraqesim një Kosovë dinjitoze e cila kërkon të adhurojë në Bashkimin Evropian, po po e paraqesim një Kosovë të kryesur e cila po i lutet Bashkimit Evropian që ta merr brenda. E ta keni parasysh që në Bashkimin Evropian nuk adhurojmë duke u lutur, po adhurojmë duke u zhvilluar. Faleminderit.